Jetë gjatë, ne shpresojmë të jetë martesa juaj. Tani, faleminderit, edhe ju jeni martuar e para urime për përvjetorin. Faleminderit. Për urime. Një vjetorin e parë. Një vit të martuar. Që shpresojmë të pasohet nga qindra të tjerë. Ju jeni martuar fiks kur tek ne ra tërmeti i parë. Çfarë menduat? Tërmet e bojnë ana, edhe i thot po ja. Edhe u shëmë bën gjërat? Me 27 vitin e kalum ka qenë tërmeti i parë si parashaj ndorës. Edhe e kemi një edhe në Shenzhen ku vetë e patëm dashmen. Edhe ka qenë për një manje një ditë si e kujton? Me shumë emocione dhe ora 4-15 mas dite edhe në tu pushu në hotelën. Filloi këtë ceremonia nga ora 6:30 kur u dridh shumë edhe thash edhe ardhur, kuptova që tërmeti ka ardhur orkestra jo. E kuptova që tërmeti thash dola në balkon thash o zot pse sot? Pse sot? Të pak të ta kisha shiu sot nesër. Jo, edhe unal, domethënë ishte vetëm një shake bag e fort, po fatkeqësisht në dorë shumë e fort. E mos të folëm një 2 muaj më vonë. Çfarë bëhet pastaj? U krijuan ndonjë lloj rrëmuje, frike? Jo, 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 disa e kishin nit, disa jo. Kështu që ishte. Por më vjen mas andaj kur njerëz paishin që ka pas tërmet. Po dhe e kumni, se kumni, domethënë po kështu ishte. Afrona sa u drodh, sa u tensionua, sa e përjetoi. Ajo sikisht nihesh më zgapo. Osa mirë, yeah. Dhe ka pas hallin të tualetit të flokët, ti që të pushu. Po, make-up. Normalisht.